public, kurti deri me sot nuk ka njësaj përket dimenzionet në gjendin e ekonomisë në pandemi. Ka marrë një vendim për mbylljen e disa profilev të bizneseve për një periudhë të caktuar dhe i ka ekspozuar dy ministra në një konferencë për media për të dhënë gjoja se një lajmë se këto biznese do të kenë sharuar si as kur dhe të frej qeveria për të mbështetje. Ajo që është më shqetësuese është se tashmë si sezon pune dhe iniciative ekonomike, ku bizneset dhe punëtorët ndërmarrësit bën më aktiv se kur për të gjeneruar punë dhe për të realizuar planet e tyre vjetore. Pra, ata sot janë totalisht e vetmuar, pa udhëzime, pa mbështetje dhe pa plan se si do t'i qasën këtij sezonit punës. Pra, a do të ketë vërtet sezon punës në këtë pranverë? Apo çfarë do të ndodhë me projektin e rimëkëmbjes ekonomike që është miratuar në fundin e vitit kaluar në Kuvend? Kjo paqartësi vjen për shkak se qeveria as nuk ka plan dhe as nuk ka marrë mundin të bashkëbisedoj me pronarët e bizneseve për të gjithë zgjidhje. Sepse siç duket, kjo nuk është urgjente për qeverinë Kurti dhe për kryeministrin Kurti. Kjo qeveri, që në javën e parë dëshmoi se urgjente për të është punësimi të afro ne jemi të shqetësuar që përkundër krejt këtyre prioriteteve urgjente të qytetarëve dhe ekonomisë kosovare, kryeministri Kurti e konsideron më të rëndësishme të bëj fushat për kandidatët e tij që marrin pjesë në zgjedhjet. Pra, ai po na dëshmon se nuk i ndjen as si shqetësim, as si prioritet dhe as si obligim ballavasimin me situatën cilën është krijuar në Republikën tonë. Nuk duhet të harojë që thoshte se unë di qeveri, ku nëse s'ka arrit të bëj asgjë, se po ku ka mundur të nëse punës e një qeverie. Në fazën e planifikimit, tashmë mund pa këti planifikim, fatkeqësisht dështimi që nuk e pretenduar asgjë. Këtë nuk po e themi planifikimit të pretenduar, fshihet fatkeqësisht dështimi plot për qeverisur, që nuk e kemi dëshiruar askush. Këtë nuk po e themi pse jemi në opozitë ndaj qeverisë së tij. E themi për shkak se secili qytetar sot është opozitë ndaj një qeverisë të tillë, të kujtdo qoftë, e në këtë rast të zotit Kurti. Prandaj ne e ftojmë kryeministrin Kurti që të marrë përgjegjësinë e tij që i takon dhe të mos i shmanget përgjegjësive të tija si kryeministër dhe si qeveri. Ne si opozitë jemi gati të ndihmojmë kudo që mundemi, me atë sa mundemi, por ne s'mund të ndihmojmë pa qenë ata të vetëdijshëm se çfarë plani kanë për ta qeverisur vendin e tij. Ky është padyshim vetëm fillimi, pra kjo preskonferencë. Ne do të koordinohemi me parti tjera opozitare, mendojmë që një seancë e tillë tashmë po bëhet e domosdoshme, po bëhet e nevojshme për diskutuar dhe për të thirrë në përgjithësi kryeministrin dhe qeverinë për masat të cilat siç nuk po duken askund që do duheshin të ndërmerreshin edhe në raport me qytetarët, edhe në raport me ekonomin, me raport me bizneset, pra për shkak të gjendjes ekonomike mjaft rënduar në vendin tonë. Besoj që këto 2-3 ditë të ardhme do të koordinohemi për të thirrjen e seancës së tillë. Sot është më e rëndësishme se kur të shohim pra planet e kësaj qeverisje, sepse një kryeministër që fiton zgjedhjet, një parti politike që fiton zgjedhjet, fiton me një projekt. Dhe në qindi që i parë, çdo vend botës shërben për të prezentuar prioritetet dhe për të prezentuar planin e tij, mënyrën se si do ta qeverisë vendin në 4 vitet e ardhshme. Ne padyshim që nuk presim rregulli, mirë po presim angazhim. Dhe sot po e kërkojmë angazhimin e kryeministrit dhe angazhimin e qeverisë përballë situatës së cilës është kriju. Pra jo ikën në përqendësive,
Pra nuk dua të kesh kuptuar. Sot ne nuk presim rregullin nga askush, as nga kjo qeveri. Mirë po presim që mos t'iket nga përgjegjësia me të cilën kjo qeveri po ik. Pra ne sot kërkojmë prezencën e kryeministit në Republikën e Kosovës, prezencën e ministrave në Republikën e Kosovës, prezencën e tyre në krye të përgjegjësive që kanë dhe mos t'iken për shkak të situatës së krijuar. Pra edhe kur janë po hym në një muaj të votimit të kësaj qeverie, ne nuk e kemi parë ende dhe nuk e kemi haberin e kësaj çastës e kësaj qeverie në ekonomi, në menaxhimin e shëndetit publik, në menaxhimin e situatës me pandemi. Pra, të jemi qartë, ne po kërkojmë që kjo qeveri të jetë në krye të detyrës së saj. A vazhdoj, tani pastaj vazhdoj, ma bën? Fatkeqësisht, nuk do doja të them këtë që sot ne kemi një kryeministër mjaft pa përgjegjshëm që udhëheq Republikën e Kosovës dhe po dëmton edhe këto raporte mes të dyja vendeve që nuk kanë ndodhur asnjëherë dhe ne po i bëjmë fjere pra që të tërheqet nga kjo fushatë zgjedhore në Republikën e Shqipërisë sepse për 20 ditë mbet në rrugë 212 qytetar si rezultat i COVID-19 dhe mos me ndje përgjegjësi me ikë përgjegjësisë vërtet është e papranueshme. Nuk kuptova edhe një herë, val. Ne si klasë politike jemi jashtëzakonisht vetëdijshëm dhe nuk do edhe si opozitë do t'i përdorim gjitha mjetet e mundshme që në asnjë rrethon pra Beogradi mos ketë ndikim në jetën tonë politike të përditshme. Pavarësisht i dim ndikimet që mund t'i ketë dhe mund t'i ushtroj përmes listës serbe. Mirë po, sot një precedent i tillë çfarë po ndodh në Republikën e Shqipërisë nga lëvizja vendosje dhe nga kryeministri Kurti vërtet është i dëmshëm edhe për raportet mes dyja vendeve, pra mes Kosovës dhe Shqipërisë. Nuk kemi pas takim ende, mirë po pa dyshim që ne si parti opozitare presim një bashkëpunim të mirë fillt pra në kuadër të agendës tonë parlamentare si opozit dhe ne në parim mund të them që do të mbështesim iniciativat e njëra tjetrës në këto procese mjaft të rëndësishme sepse në fund funit jemi në këtë parlament që përfaqësojmë interesat e qytetarëve dhe qytetarëve të Republikës Kosovës dhe çdo iniciativë e cila shkon për shtat interesave të qytetarëve të Republikës Kosovës pa dëshim presim edhe mbështetje nga dy partit tjera opozitare dhe natyrisht edhe ne do të mbështesim ato. Pyetje tjera? S'ka. Faleminderit.